lirohet pas 48 orësh në çelik prebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi. Gjykata e Kavajës vendosi për të hetim në gjendje të lirë, siç edhe kërkoi organi akuzës, duke u nisur nga pozicioni që Roshi mban në kryetbashkisë, por dhe për faktin se nuk paraqet rrezikshmëri për shoqërinë. Gjykata e Kavajës e quajti arrestimin e tij një veprim të palishëm, ndërsa pritej jashtë nga shumë qytetarë, kryebashkiaku tha se tashmë drejtësia u vë në vend. Falenderoj shumë shtetësit miqëtar të Kavajës që më kanë dhënë një mbështetje moralisht ndaj këtij fenomeni. Dhe nesër se ditë të tjera unë vazhdoj punën rregullisht në shërbim të qytetit tim. Kam marrë prokurori dhe qëndruan në drejtorinë e policisë, kaq. Gjykata dha vendimin dhe nesër vazhdoj punën e përditshme si për hera në shërbim të qytetit.